Komisioni i Ekonomisë po rishikon edhe një herë ndarjen e fondeve në buxhet për t'i kaluar më pas përfundimisht në mbledhjen e pasdites. Kreu i Komisionit të Ekonomisë Erjon Braçe konfirmoi edhe një herë se dy sektorët që do të kenë prioritet në rishikimin e këtyre fondeve do të jenë bujqësia dhe shëndetësia. Shëndetësia dhe bujqësia do të jenë prioritare në mbështetje të mundshme apo në riallokim fondesh brenda për brenda buxhetit. Përsa i përket ndryshimeve që vetë do të ndërmarrë ky komision në miratimin e përmend të projekt buxhet. Por LSI ka kërkuar edhe një herë që qeveria të mbajë premtimin e dhënë ndaj biznesit fason. Në këtë kusht i kërkoj që të paraqitet një amendim pranë komisionit, ku për biznesin fason të ngjerim në kuadrin e shumës së premtuar rreth 5 milion dollar, pra 500 milion lek, pasi ky të të ndimon të jashtëzoni shumë të dhe biznesi, dhe kjo është një premtim i qeveris, shpesoj të jetë premtim i mbajtur. E kemi bërë një diskutim lidhë me këtë qështje, e kemi shkuar e verifikimi dheri në fund për këtë, por me gjitha të, me që insistohet në këtë kërkes, do të ashurtojmë me përgjeshmëri, plot edhe në përputhje me angazhimet reale që ne kemi marë, apo qeveria ka marë në raport me këtë industrinë e manufakturës. Në mbledhjen e pasdites, Komisioni i Ekonomisë do të miratojë nen për nen projekt ligjin për buxhetin 2015, ndërkohë që ende nuk dihet se çfarë ka vendosur për akcizën e pijeve energjike, një taks kjo që ka ngjallur shumë debate.